Rruga kryesore e zonës së plazhit në Durrës, e njohur edhe si rruga Pavarësia, gjatë të gjithë sezonit veror do të kthehet në një rrugë në funksion vetëm të pushuesve. Kjo rrugë, që nga ura e Dajlanit deri në Plepa, do t'i nënshtrohet një regjimi të veçantë qarkullimi, të cilin Bashkia e Durrësit e ka harruar dhe do ta zbatojë në bashkëpunim edhe me policinë bashkiake dhe policinë rrugore. Gjatë sezonit veror, në rrugën Pavarësia të plazhit nuk do të lejohet qarkullimi i kamionove dhe automjeteve të tjera të tonazhit të rënd. Në të gjitha rastet, qarkullimi i tyre do të drejtohet ka rrugës së Unazës. Ndërkohë, me përjashtim të rasteve kur ata janë të paisur me leje të veçanta edhe autobuzet interurban, nuk do të lejohen të kalojnë nga rruga e plazhit. Sa i përket bizneseve të shumta të zonës, të cilat kanë nevojë të furnizohen, ata do të mund të kryejnë këtë aktivitet në orare të përcaktuara, gjatë të cilave nuk krijojnë probleme për pushuesit. Gjatë muajve të verës, qyteti Durrësit edhe veçanërisht plazhi shëndrohet në kryeqendrën e pushuesve të ardhur nga skajet më të largëta të vendit tonë dhe rajonit. Përgjatë kësaj periudhe, numri i popullsisë rritet ndjeshëm dhe po ashtu rritet shumë edhe numri i automjeteve. Rruga Pavarësia është ajo e cila përjeton trafikun më të rënduar gjatë muajve të verës. Kjo është edhe arsye që këtë vit, Bashkia e Durrësit ka bërë të njohur një plan të veçantë për trafikun. Autobuzët e pushuesve do të paisen me leje nga bashkia, ku do të kenë të përcaktuar qartë edhe hotelin drejt të cilit udhëtojnë. Në rast të kundërt, autobuzët do të përdorin rrugën e Unazës dhe do të mund të ndalojnë vetëm në Plepa. Me leje të veçantë do të paisen edhe furgonat që nevojiten për furnizimin e subjekteve të shumta tregtare në Bregdet. Në leje ata do të kenë të përcaktuar edhe orarin se kur do të mund të lëvizin, një orar ky që nuk u sjell pengesa pushuesve. Ky plan masash nuk do të prek autoveturat, të cilat do të lejohen të qarkullojnë lirisht. Sa i përket kamionove dhe automjeteve të tjera të tonazhit të rënd, qarkullimi i tyre në rrugën e plazhit do të jetë tërësisht i ndaluar. Me këtë plan, Bashkia e Durrësit synon që këtë vit ta disiplinojë sa do pak qarkullimin e rënduar në plazh.